Sy ka, po nuk sheh. E përdor, kur ta përdorsh, ja shti gishtat në sy. Ku shkojke menja? Po s'e di, kjo është sikur ai që e ka pyet atë si e pate emrin Is, thot, s'di çka të veta se e lehtë paska qenë. Jo, e lehtë paska qenë boll. I kin përshëndetje, i keni pyetjet me spec, domethënë. Jo, valla, kjo është pa spec. Edhe përgjigjet janë Gam. pak so. Përgjigjet ka ju shkon juve menja, është problemi juve. Unë e tham ata që e menon, unë banalitet kur s'përdori, se mu më përcjellin familja jeme para, fëmija mi, nusja jeme, unë përcjellin ata. E moment kur të më përcjellin, hajde ka, hajde, hajde, oke, a ngam. Pyetja është kjo, sy ka, po nuk sheh. E përdor, kur ta përdorsh, ja shti gishtat në sy. Shumë, A po do me shumë, A veç a një marë. Allah, hajde veç a për një. Më diktujt, ja. Ani, hajde a për një marë. Ini më, ini më diktujt. Hajde një marë, kush ha? Ama po ku ta përdorsh, ja shti gishtat në sy. Edhe ajo nuk bërtet. Insan nuk ka njeri, është mjet, i mpret. Ha, të kallzova boll. Ngoj e mirë, pyetjen, mos sharra. Ja, s'ka mi Jo, unë e di që ti e Unë di. gjithëherë O, mendova, vallai, ti e di. mendova mos e keni ndaj pyetje diçka për 8 marsin, mos O, edhe për të marrë zbahet ajo. Ama sy ka nuk she, i shqër. Ja, ta s'pa shë. Ja, tregom ti se nuk. Edhe e re mu kanë, edhe e vogël, edhe e madhe, ajo nuk she. Ja, tregom se nuk. Ama ditëlindjen s'me festojke. Tregom se nuk e di. Menu e mirë. Shumë problem, ja për bes. Ti më i gjonë do të për që. A di kush a? Gërshant, bre. Shkoj menja për bes, më ka shku. E përdor doktori, e përdor frizerka, ja shti gishta në sy, e vallahi edhe berberi ja shti gishta në sy e ti pret flukt, po gërshant janë. Ku shkojke menja? Po s'e di, kjo është sikur ai që e ka pyet atë si e pate emrin Is, thot, s'di çka të veta se e lehtë paska qenë. Jo, e lehtë paska qenë boll, unë e thësha, sy ka, po nuk she, Po, ja shti dhe- gishta në sy kur ta përdorsh, ai te poqi, edhe thësha, është i mreft, a të shkoj menja ty? Ka shku menja për bes. Ka shku menja, mu martu e hamami. Ja, më rësfat ma tu, A të ka shku Jo, menja që është gërshant? Për bes, po, më ka shku menja që për mjekun. Po, pse se thëshe? Kur e përmene mjekun. a, e Jo, unë e përmene. thash doktori. Doktor, e, qashtu. Doktori kur e ke përmene, më ka shku menja. E frizerkën kur e përmena. Jo, për frizerkën, për mjek, për doktor që ke përmen, më ka shku menja. A i pret flukt? Rrallë, Me shka i pret flukt rrallë? me gërshant. Po, a janë të gërshant? Dy sy m'ja shti gishtat e nuk Po, she. ai ashtu tash po del, Ai te megjithatë po nuk që e janë dita, gërshant. nuk e dita. E vërtet, a i pas na pyetjet e mira? Pyetjet e mira, e ti e ki pak shtira, Jo, shtira, shtira ma shumë. Zërmja qëllun. Se të mira, Hajde, të mira. e ki, hajde shumë një mirë. mani. Ka shku menja? Jo, heq, s'po ta i di. E pse thëshe i ki pyetjet me spec? Hala pa e pa pyetjet. A ka kanë që kje me spec? Jo, kjo do- Jo, se e është lehtë. Shumë normale. He, ja va zemrën, ju rujt zoti. Ku me 8 marsi? Ah, jo, po edhe i pret lulet atë shiritin ku ta ledhsh për 8 mars. A ja pret me Me gërshan? gërshant, po. Lulen ku ta presh pi pipit, a e pret me gërshan? Ai te pa që janë gërshant, edhe për 8 mars po na vykan. Po. Ai te pa, Është një- unaza ku të fejohet burri me gruan, a ja presi shiritin me gërshan? Kushtrim është një paradoks interesant se 8 marsi e krijue me 28 shkurt vitit 1909. 8 marsin shkurt, E, a? shumë, po që ajo tash festohet me 8 mars, kjo është një paradoks. E pse 8 marsi o kriju në shkurt e festohet në mars? nuk e di, është një paradoks shumë Ja, ja, interesant. ja, Allah, që shka ndro dynjaja, e ju e festoj shi 8 marsin në shkurt, a? Na në shkurt s'kena festu 8 mars, kur? Strek valla, bëna paston gjyshës teme të njerë, ramet i pas shpirti mi paston gjyshës teme që e o festu 8 marsi në janar, ta kisha kryet pa puqe. Mirë, po o kriju, o formu, o themelu me 28 shkurt. E kur e kanë pre shiritin? Me gërshon E ndoshta në 8 mars për ata. A thom diçka, edhe gruja jetë shtatzon para 9 mujve, po mas 9 mujve e qet bebën. Përshëndetje. Ajde pa.